Kadastra e Vlorës do të zhvendoset drejt Tiranës, ndërsa vendimi mban datën 23 janar 2026, i firmosur nga drejtoresha e përgjithshme e kadastrës Lorena Goxhobelli. Ky vendim hyn në fuqi prej datës 1 shkurt, ku Vlora nuk do të ketë më kadastër. Çështja e pronave në Vlorë konsiderohet si një nga problematikat më të mëdha dhe më të ndërlikuara për shkak të konflikteve të shumta, dokumentacionit të paqartë dhe proceseve të gjata administrative. Me largimin e kadastrës nga qyteti, qytetarët druhen se këto probleme jo vetëm që nuk do të zgjidhen, por do të agravohen edhe më tej. Në opinionet e dhëna për televizionin 6+1 Vlora, shprehen të jetë shqetësuar për këtë vendim, që do të thotë përqendrimin e të gjithë pushtetit në Tiranë. Si të vlerësojmë ne? Ata e din vetë ç'a bëjnë. Kush na pyet neve? S'na pyet njëri. Na pyet njëri. A duhet të jenë institucionet të Vlorës? Po duhet të jenë të gjitha, qysh? Vesh në Tiranë tani për kadastrën. Një çmendurisë vërtet. Ju keni probleme me pronat? Jo, unë s'kam probleme. Deri tani s'kam. Faleminderit. Shumë gabim, shumë keq. Ku do gjenë njerëz qytetar zgjidhje? Njerëzit nuk po gjenë zgjidhje këtu në që është në Vlorë. Jo më pas se imagjinohet shkojnë në Fiera apo në Tiranë apo në Durrës apo ku diun. Shumë e gabuar. Leki është një skandal i vërtetë tani siç është në këto kushte, por është shumë e gabuar. Do të duhet të rishikohet? Po patjetër do të rishikohet. Se ndryshe nuk qytetarët ku do shkojnë? Ju keni pas probleme me pronat? Patjetër. Jeto edhe në një pallat tu që te Aleksandria që s'ka për të hipotekuar ndonjëherë, por prandaj janë këto punë, prandaj ka ngjerë kështu 4 orë. Dhe me largimin në Tiranë nuk aty pastaj harrova fare pastaj, se nuk ka shans. Pra, ne s'po gjejmë zgjidhje këtu. Si do të gjejmë zgjidhje në Tiranë? Po shumë keq e largohet. si do të zgjidhet? Kush të pyet këto? Kush të pyet? Do vemi t'i fusim në një dorë atje, do vemi t'i fusim të gjitha në një dorë. Jo t'i mbajmë neve këteja, të brejmë në Tirana neve kështu, populli. E për të sorallatu popullin ka për t'i prishur mendjen, e çojnë Tiranë kadastër. Sa duat që kemi? Nuk shpresoni të zgjidhet? Jo as ka për të zgjidhur kurrë në këtë botë. Është gabim që largohet, po lënja është ajet punëtori i flak në rrugë, plus që popullin e Vlorës e të lëndisa në rrugëve me fugona mbaron puna po s'mbaron, po që nuk mjafton, që është akot që i mjafton, duhet të ngrishin të gjithë në protest. Nuk e dime sa ka probleme kadastra e Vlorës, kështu për këto problemet e toka mbi ngarkesa që janë këto kështu. Unë e di se këtu në Vlorë ka shumë probleme kadastra dhe e vështire, sa kanë vajtur, sa janë ndërruar atje në këta punonjësit. Megjithatë janë qytetarët të cilët duhet të shkojnë në Tiranë pastaj për të zgjidhur. Kjo është problem për qytetarë, për gjithmonë qytetarët e hanë, nuk e hanë ata. Ai e pagon shteti atje, i jep rrogë të mirë, e goxha të mirë. Qytetari nuk merr, taksat i pagon, tëra i pagon. Ai nuk e zgjidh. Po bën me vite, e se kanë zgjidhur këtë problem. Dikush duhet ta bëj këtë. Unë nuk e di se si do të ndërtohet në të ardhmen, po inshallah tu dal marrë. Qytetarët ankohen se dosjet e pronave kanë mbetur pezull për një kohë të gjatë, ndërsa procedurat burokratike dhe mungesa e përgjigjeve konkrete i kanë lodhur dhe demotivuar. Shumë prej tyre shprehen se kanë shpenzuar vite të tëra, duke trokitur në dyert e institucioneve pa arritur të marrin një zgjidhje përfundimtare për pronat e tyre. Edhe pse aktualisht qytetarët përballen me vështirësi të shumta në lidhje me pronat e tyre, ata shprehen se situata do të bëhet edhe më e rëndë mbas largimit të institucionit.